Kë emision mbështetet nga Hipetrol. Mirëmbrëma, shikues të nderuar të televizionit të shtatë, jemi live në emisionin Precinct. Vendi tashmë ka një qeveri të re me Abdullah Hoti në krye, e cila u votua sot me minimumin e votave, gjithsej 61. Vetëvendosje e bojkotoi seancën, kurse PDK votoi kundër. Në fund, ishte një deputet që u bë përcaktues i formimit të qeverisë së re. Fjala është për Haxhi Shalin, i cili tha se presidenti Thaçi dhe kreu i AK-s Haradina e bindën që të votoi. Në njërën anë, pa tjetër pra që kjo është një prej vendimeve ose një prej qeverive e cila është bo me minimumin e votave, por njëkosisht është edhe qeveria që ka mëse paku pritje për të. Pavarësisht kësaj, shumica besojnë që kjo qeveri njëherë është do tjetë qeveria që do të kaloj pra disa prej qështjeve më të rëndësishme me cila të borval vendi gjatë viteve të fundit, si do mos kur bëhet fjalë me dialogun me Serbinë. Por si mund ta bëj kjo qeveri këtë? Për diskutuar për qeverinë e re, dialogun me Serbinë dhe shumë çështje të tjera sonte në Precinct e kemi të ftuar presidentin e Republikës zotin Hashim Thaçi. Zoti president, mirë se erdhët. Mirë se gjetur. Faleminderit që pranuat ftesën tonë. Fillimisht përpara se të kalojmë te qeveria, në fakt është një incident që ka ndodhur gjatë konferencës për shtyp që mbajtet ju, kur një protestues, sipas gjitha gjasave aktivisti i lëvizjes vetëvendosje, është rrahur nga truprojit e juja. Nuk e di nëse e keni pa video në incidentit, edhe nëse jeni ndjeni të kësaj çfarë ka ndodhur. Unë nuk e kam parë video në incidentit, por ajo që mund të them është se duhet marrë në fund provokimet e Kurtit dhe njerëzve të tij ndaj personaliteteve publike dhe barzve të institucioneve. Prandaj toleranca do jetë zero, nuk do tolerohet në asnjë rrethon që të hyjë, të cenoj, apo të pretendoj për cenime fizike, kështu që unë mendoj se njerëzit të cilët kanë kryer punën e tyre, kanë kryer në mënyrë shumë profesionale, shumë saktë dhe të përpik. Fakt nuk është ashtu. Shikoj, zoti president, se si ndërhyn pra dhe e godet... Po nëse ka pretendu më fut në bord të presidencës, kur presidentin ba konferencë për shtyp, këtu është sjellje shumë larg pi grilave të presidencës. Është sjellje që është në përputhshmëri me përgjegjësitë që kanë njerëzit e sigurisë afërt. Prandaj askush nuk ka drejt të pretendoj të cenoj apo sulmoj as presidentin, spari kanë qenë civil. Pra nuk kanë pas ndonjë mjet identifikimi që me tregusin kryesisht. Dhe dyta, nuk lejohet pra që një qytetar të goditet si është goditur kështu, zoti president. Unë nuk mendoj, mas pari ka qenë një provokim dhe synim për të cenuar presidentin e vendit, për të cenuar institucionet e vendit, për të futur dhënë shumë brenda hapsies ku mbahej konferenca për shtyp, prandaj mendoj se njerëzit e sigurisë dhe të mbrojtjes së afërt kanë bërë një punë shkëlqyer shumë profesionale për pikë dhe të saktë. Dhe theksoj edhe një herë, Kurti do të më pas parasysh se nuk do të tolerohet me tutje, me cenu ose me provoku. Toleranca do jetë zero. Si ju lejohet juve politikanëve të thoni një tjetrit kriminal, hajdut, etj. Dhe një qytetar që reagon kështu mund të rrifet të vështirë. Aktivisti i zotit Kurti, edhe po thonë veprime të tilla rrugaqërie ose cenime me pretendime të cenimit sigurisë apo cenimeve çfarë pretendoj prej tyre të bëjnë, çka të ti tolerojmë në asnjë rreth. Po ju ti goditni. Shoqë, ti duhet për kryen, ai që pretendon me të godit, unë jam i godit i pari. Faktun besoj, okay, që kjo rrugëçeri dhe ky banditizëm i zotit Kurti duhet merr fund gjithë një herë për gjithmonë. Faktun besoj që ka punë për inspektoratën e policisë, por edhe për organe të tjera, për shkak se është te kalim i kompetencave të policisë, por sido që ti të besoj që është sjellje shumë e butë. Unë nuk besoj kështu. Po mendoj se ka më mirë marr vetë Kurti, jemi çu njerëz tri që i po i merr çaf që 20 vjet got. Çfarë po për shkak se do ti përgjigjesh të njëjtë? Po jo, po mos më manipulo me njerëz, me se po del shumë keq dhe duhet më mësu që nuk tolerohet. Ka marrë fund e kur ka qenë jam listuar ndaj rrugaqërisë dhe veprimeve që i ka bo. Dhe të thashtë që duket që e keni tashmë përshëndrohet me një qështje personale, me syrsh edhe zotit Kurti. Jo personale, po ka marrë fund më tolerimi që njerëzve ka shkuj me bilbilat të hundët të faqet të vesht, apo me hidhë gazlëcijat, apo uja ndek e ndej. Duhet me rrëndë dhe duhet me atërgu vendin. Për këtë arsye, unë ja atërgoj vendin.
Zotikur, e kom të reguar dhe politikisht, por edhe nuk ju të cenojmë rrugaqëri, shkelit e shmëris dhe të cenim të institucioneve, as të zyrtarve të shtetit. Fakt ju mundin, nuk mundin me ja të regu vendin, për shak se ajnë dy parë... Cili lezja toleron këtin? Dy parë zedje, Zotikur të është lideri me i vëtum në Kosovë. Nuk e di cili ka qenë me votuari, nuk e besoj, por ajo që... Jo, basta asaj që rezultatit KÇS-së... Gjithë e di se zjedit të fundit kanë qenë zjedje që ka përcaktu fituosi nga jashtë vendit, kanë qenë zjedje të manipuluar dhe të vjedhura që i ka mbushur kutit në banesa dhe në për klubet të ndryshme nga jashtë vendit. Se të Kosovë ka qenë mundës. Ojta ka partive politike që të punojnë këtë drejtime dhe KÇS-së ma tepër, por naturisht se pas se votimit kanë ardhur dëshmi dhe dëshmitarë që dëshmojnë se kanë manipulu në një proces masiv për të përcaktuar fitus me një deputet ma tepër, zotin Kurti, do thotë, ka qenë fitus për mes një procesit hajnis në diaspor. Pra ju besoni që ajnë nuk e ka këtë përkraje popullurit që e ka pasë? Unë nuk mbaj sondaje, nuk organizoj sondaje, ta shumë presidenti vendit, por naturisht se dëshmit që latë janë të merruse, më shpallë fitus një njëri që ka blej votet në diaspor dhe ka manipulu atë farë procesi atje, për mes njerëz vetë, mendoj se ka qenë një dëmshu për demokracinë, për shtetë, dhe është mje që... Ne nuk e dim nëse, Zotit Kurti, pra nëse këto pretendimet ju e jenë të vërteta, po ajo që e dim ne, Zotit Tha, që është që PDK-ja është akuzu për vjedhje të votat, kur ju një që një qenë këtari... Unë nuk të shetë të partive politike... Jo, ka thonë, zapat, gjukatat... Unë jam këtu që të flasë për institucionet e vendit, pra ndaj nuk të shërët klasë asë kuptimin e ngusht për këtë apo atë parti, por për fenomenen, për proceset dhe për funksionimin e institucioneve të vendit, po duke përfshirë dhe atë proceseve elektorale dhe reforma që mendoj se jënë të nevojshme dhe të domosdoshme. Dhe t'i këthejmë fakt, sërisht kësaj qështje, po pëllimisht u do këtë gëzum me zjedhjen e qeverisë të re, Zotit Thaçi. Unë nuk jam asi gëzuar, asi hidhruar, asi dëshpruar, unë kryi përgjësin të mija kushtetuse dhe ligjore, mendoj që sot është kryuar një mundësi e re me krimet qeverisë e re, për me hapë një kapitull të ri zhvillimor të reformave demokratike, e thash dhe zhvillimit ekonomik, për me hapë vendet e reja të punës, me rritme qene socialet e qytetarve, me konsolidu shtetin në rafshin e mbrenshëm, me hapë një perspektiv të qartë dhe të sigurt të partneritetit tonë, edhe me Bashkimin Evropian, edhe me NATO, por në veçanti partneritetit strategjik dhe të përjetshëm, me special me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, prandaj duke pas për arsyesh traditën e subjektit politik që udhëheq kryeministri aktual Zoti Joti, mendoj që këto pika strategjike nuk do të ketë devijim siç kishte në tre muajt e fundit nga Kurti. Ta që është ditë e rëndësishme për demokracinë në Kosovë, zoti president, pse? Qëfar ditë e rëndësishme ishte sot, kur partia e parë, pra, që i ka fitu zjedit me 6 tur të vitit kalum, është hedhë në opozitë si pasoj e një marveshje mes partive politike dhe në cilën ju keni qenë gogja shumë i involvumë. Unë nuk dëshërë të ashtë flasën të përsëri për dekretin që unë e kam në shkrua për nominimin e Zotit Hoti për kryeministrin e qeverisë arshme, pasi që ka folur gjykata kushtetuese, nuk dëshirë të dhe opinione edhe se përket aktgjykimit të gjykatës kushtetuese, e kom theksuar edhe më herët, është një vendim, është një aktgjykim i sakt, i qartë, i pastër si loti dhe naturisht i panshëm, që duhet respektohet nga të gjithë, dhe si pasojnë kuptimin pozitiv e ati jakë gjukimi, kemi dhe themelimin e qeverisë e rejë sot nga kuvendë e Republikës e Kosovës, pra ndaj mendoj se tërë procesi është kushtetus, jo mendoj po besoj fuqishëm dhe e di, kushtetus, ligjor, edhe mendoj dhe demokratik. Të gjithë njerëzit kanë legitimitet të njëjtë si deputet. Po, vëtëm si roli juj në bërjen e këti koalicioni, zoti president, ka qenë përtej kompetencat që i kini ju si presidenti Republikës. Kompetencat e mija si presidenti vendit janë sigurimi i funksionimit demokratik të institucioneve, garantimi që shteti funksionon si pas kushtetutës dhe ligjeve. Natyrisht unë kam obligim që të ruaj këto institucione, të kultivoj dhe fuqizoj
shpirtin euroatlantik të institucioneve të Kosovës. Është edhe obligimi imi që të punoj me gjithë spektrin politik për të lëvizur për para, kështu që e tërë angazhimi im ka qenë funksional, ndihemi që ka qenë edhe shumë i qartë efektiv dhe efikas, veprimet e mija i ka vullosur edhe gjykata kushtetuese si kanë qenë të drejta, unë kam respektuar gjithmonë punën e institucioneve të pavarura, kështu që mendoj se është me interes edhe të tjerë që nuk ju ka pëlqyer vendimi të sillen institucionalisht, të respektojnë vullnetin qytetar, por atë respektojnë kushtetutën dhe ligjet e vendit. Askush nuk është mbi ligjin. Unë kry punën time, ma dje, kam obligim sigurë edhe funksionimin normal, edhe të gjykatës kushtetuese dhe kompetencat e mija dolin nga kushtetuta, e jo nga vendimet e gjykatës kushtetuese dhe dolin nga ligjet e vendit. A keni kry punën tuj, zoti president, duke shkuar edhe në shtëpi Haxhi Shalës, për ta bindur deputetin e nismës që të votoj qeverin e Abdullahotit? Unë gjdo ditë takoj deputet, takoj ministra, ish deputet, kryetarët komunave, zyrtarët e shtetit, takoj qytetar, opinionist, gazetar, njerëz të komunitetit e biznesit, kjo puna ime komunikimi me njerëzit. Unë me zoti Shala njemi kohë të gjatë, gëzojmë respekt të ndërsjellë, kemi qenë në një ndej private me zotin, me ish-kryeministrin Radinaj, jemi takuar, ka kërkuar mendimin tim, atërë se unë gjithmonë jem favor të ndërtimit sa më të fuqishëm të institucionet të vendit, dhe në gjithmonë i konftuar gjithë që të mendojnë ma të i përpozitivisht për ndërtim të institucioneve, se sa më kryu panevojshëm ndë një vakuum, apo ndë një kriz, krejtë panevojshme. Këshilla ti dhe këmëllohë zotit, kur të takime që kemi pasur, disa i ka respektu, ku i ka respektu, i ka dorë mirë, ku si ka respektu, si ka dorë mirë, po ka u dëmtu edhe shteti i Kosovës, e kom edhe obligim që kush kërkon mendim, me dhe opinionin tim. Zoti Shala tha që presidenti dhe ish-kryeministri më bindën. Si e bindet zotin Shala që të votoj qeverinë? Kemi pasur i bisedë kretë të lirë, i bisedë shumë të vullnetit të lirë, ne jemi miqë dë vjetër, ka qenë i bisedë mes miqësh, rastisht të hapë kjo çështje, ajlaj deklaroj është më tepër votë për respekt ndaj presidentit dhe ish-kryeministrit Haradina, kështu që jëmë mirë njës për respektin që tregon për kuptimin edhe personal, edhe privat, edhe institucional. Unë respektoj Haxhiun dhe respektoj edhe familjen e ti, të kalurën e ti, respektoj edhe vendimarin e ti sot. Edhe kushdo që të kishte kërku mendim nga ona ime, unë do të këshilloje që të mendot dhe shkuat drejt një vendimari që i forcon institucionet dhe jo që i dopsan. Ju byta se si e bindet për shkak se të pak të njën dy qeveri dhe i tash, pra ajo oponit dhe kjo, cilin kumbari cilës është tonë që i një ju. Pra, fillimisht me ponin duke bin zotin Pacolli me akërën e ti dalë për i grupit parlamentar të LDK-s dhe ta mbështes zotin Haradinaj për kryeministër, dhe tash që vota zotit Haxhi Shala duke të këtë qenë vendimtare. Pra, qysh ja ke marrë dorën, president? Qysh pi bin? Unë ja ke marrë dorën, dhe në përse vërtet që kam qenë ndërmjecus në atë proces, por aj që ka bo shumicë, unë gjithmonë e kom dekretue. Zotë Haradinaj në atë ko ka bërë shumisën e mjaftueshme për të bërë qeverin vitin 2017, e kom dekretu, ka krijuar shumisën e mjaftueshme, edhe në atë ko më duket 61 ose 62 deputet, po ne jemi një vend i vogël, jemi kjo popullat që jemi, jemi kjo mentalitet dhe kjo shoqëri që jemi, dhe tash ne njihemi se cilin me se cilin, unë komunikoj me gjithë, gjithë parti, pa dalim, se kom asë një problem me kuptimin partijak, ideologjik, lokal, apo fetar, unë respektoj të gjithë, dhe jëmë shumë njësë që dhe spektri politik me respekton, prandaj komunikimim gjithmonë është drejt ndërtimit dhe forcimit të institucionëve dhe asë një rrethon dëmtimit, lëndimit të institucionëve të vendit. Ja dhe zotin Pacolli kam me këtë mirë edhe të tjere që janë në për institucionë edhe në opozit,
kam plot me gjithon këtë misi, do të vazhdoj pavarësisht përgjësis institucionale. Vetëm në një pikë, vetëm në një pikë, jam i pa kompromis, kur dje puna të kushtetuta dhe ligjet, aty jam i pa kompromis, ndaj ku i do dhe me kërdo. Pikërisht për shkak kushtetutën dhe ligjin, dhe se si definohet roli i presidentit Republikës, që simbol i unitetit. Pra nuk ju takon juve, president, që t'ja u bëni numrat qeverive, cilat pastaj të ndëni mi pas në tutelën tuaj. Pra nuk është kjo detyrë kushtetuese ju, në fakt është shkelje ose konflikti i hapur interesi me kushtetutën dhe me ligjin për presidentin e Republikës. Nuk mendoj që ndokush është ballafaçuar me ankesa dhe deponime në kuptimin e vërejtjeve apo edhe kritikave, por mund të them edhe duke menduar se tha që ka shkelur kushtetutën në ballafaçu edhe kur më zgjodh president, edhe më herët, tash se 3-4 herë, por çdo herë ka dalur që unë nuk kam shkel kushtetutën, përkundërzi kam respektu kushtetutën edhe ligjet. Edhe po të thonë ju i keni gjyqtar të ju gjykatës kushtetutës, edhe për këtë punë nuk është evidentuar ende se ju keni shkel kushtetutën, ose përndryshe fakti që Haxhi Shala dhe të tjerët thonë që na gabin presidenti, është shkelje e hapur e kushtetutës. Presidenti ka obligim me ndihmu forcimin e institucioneve, ndërtimin e institucioneve, me i dhonë vendit qeveri, me i dhonë vendit qeveri i legjitime, funksionale, të angazhimit për zhvillim ekonomik, edhe të orientimit përëndimor. Ndërsa, presidenti do të duhe mu akuzu nëse punon për rënim të qeveris apo frenim të funksionimit të institucioneve. Detyra ime është të mendoj pozitivë, detyra ime është që të mendoj kuptimin pozitiv dhe të punoj dhe të veproj konkretisht, pra ndaj më konkrytë të tyre të mija. Onë jëmë president me bazë politike. Kam legitimitet qytetar të plot, dhe çdo vendim që e marë e peshoj shumë mirë, një gjithë qytetar të dinë gjithë, e dinë edhe miqët politik, e dinë edhe ta që kanë hezitimin dhe i qëndrimeve të mija. Kushtetutën dhe ligjet, kur nga ona ime, tash 20 vite, nuk janë shkelur, dhe nuk të shkelin kur. Këtu, çështjet politike, se kush mendon, ka mendon, si mendon, natyrisht se unë kam mendimin tim politik, unë nuk jam njeri teknik, jam njeri që ku marë ne këtë angazhimet e minja politike, dhe edhe këtë periudh që e kam si president i vendit, unë parimet e minja nuk i hedhi poshtë, nuk i devijoj, për kundrazi, punoj me gjithë barësit e institucioneve, duke përfshirë edhe deputetet, që lëvizin për para në një orientim që është i qëndrushëm, edhe funksional, edhe me të vërtet i mirëfillt demokratik. Edhe multietnik në këtë përbere që jemi si shoqëri kosovare. Ti ngjan ironike kur thoni që se kom shkel as një ligj, pra për shkak se ju keni qeverisë për shumë vjet. Mirë, ma thuaj vetëm një ligj që kom shkel. Pra tash... Jo, ma thua, jo, pa që me pashkel leq, isha bëta faqu me drejtsin. Për shkak se ju me kushtetut, isha në shpi. Jeni akuzu për kapje të shtetit. Ati, tëse në shpi fjet... Ne kemi po, zoti president, ne kemi okay. Po që edhe ku i kemi dëgju aferën prontën, fund ata kanë përfundu si njerë që nuk e kanë shkel ligjin. Pra, ndoshta është ironike me thonë që nuk e kom shkel ligjin, ndërkohë që ju, akuzat nda jush, kanë qenë që ju e kontroloni pe gjykatës kushtetuse, te gjykatat matulta, etjere. Pra, ndoshta zyrtarisht nuk e keni shkel ligjin, por ne kemi pa gabime dhe vendime kundër ligjore që në bënë vazhdimësi, edhe si kryeministër, po dhe tash si president. Gabimet politike në diçka tjetër, për cilat marë përgjësi, unë jam më tej për 20 vjetë politikë, ku më bo shumë punë të mbala, por natyrisht se edhe ku më bo gabime politike, për cilave ku mësu, dhe i pranoj që ku më bo gabime politike, po prej atyre gabime unë jam përmisu dhe këmë po punë matë mira tutje, dërsa se për këtë liqëmeris, aja është e paprekshme e pacenushme nga ona e ime. Okej, njerëzit janë ngarë politike, kanë qenë ngarë politike, akuza, shpifje, paranoja, konspiracione, balafaqohen të gjithë, por aja që shumë rëndësi është, unë besoj në rrugtimin tim, parimet dhe standardet e mija, dhe do të vazhdoj të punoj, që të kemi më të vërtet një angazhim unik, të mirë fillt, sa ma të bashkuar skenës politike, shoqëni civile, media dhe gjithë njerëzve opinion bërës që vullnetin e qytetarëve të vendit të avancojmë sa ma shpejt për arsye se jemi duke u vonuar.
nga viti 2015-16, Kosova ka pasur një sukses substancial, ndërsa të tjerët kemi shënuar një vend numrim, ka pasur themelimin në ushtrisë e Kosovës. Tash pse ka ndodhur ai vend numrim, gjithë njerëzit e dinë. Gazi Locjellës, Molotovat, Mina Hesat, djegja parlamentit, gjitha... Keqeverisja, korupcioni, krimi i organizuar, etj. Pra, ma shumë se sa Molotovi, Kosova ka stagnu për shkak korupcioni, për shkak krimi të organizum, zoti president. Lexoj raportet, çfarë ka ndalur për Kosovën, dhe vlerësimin e Bashkimit Evropian që e jep, edhe në luftë kundër korrupsionit, është një proces i pandalshëm, edhe korrupsionit edhe krimit organizuar. Dhe unë mund t'ju them vetëm diçka, e them me bindje të plot. Fenomene negative kemi pasur dhe kemi, dhe duhet ballafaquar në mënyrë shumë të drejtë për drejtë dhe të pa kompromis. Por, Kosova ka bërë progres shumë më të madhë në luftë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, mund t'ju them, se shumica e shteteve të Ballkanit Perëndimor, duke përfshirë Bosnjën, Serbinë, Molinezinë, Maqedoninë e Shqipërinë, e ndoshta edhe ndonjë vend të Bashkimit Evropian, sepse jemi të parët në rajon që e kemi kryer vettingun vitin 2012-2013. 37% e prokurorëve dhe gjyqtarëve janë largu. Prandaj, Kosova ka institucione të pavarura dhe mendoj se është bërë sikur slogan apo sikur një rutin që diskutohet vetëm për gjërat negative. Le të mendojmë dhe të punojmë edhe për që vlerësojmë edhe gjërat pozitive që ka ndodhur në vend. Unë nuk besoj që ka shtet që për një periudhë kaq të shkurt kohore, 12 vjeçare, si shteti pavarur dhe sovran, ka arritur një progres kaq të madh kuptimin edhe zhvillimit ekonomik, edhe të rendit dhe ligjit, edhe të reformave, gjitha reformat që i kemi ndërmarrë. Dhe është fatë që kemi posën në shtetjen ndërkumëtare, edhe të Bashkimit Evropian, edhe të NATO-s, për në veçanti të shteteve të bashkuarat e Amerikës. Në fakt, këtë raportin ndërkumëtare ju dëmantojnë këto. Pra, ne jemi të fundit. Jo, nuk e dëmantojnë, unë jemi të fundit në rajon, dhe këto të tregon mas mirë procesi integrimit Evropian që jena në fund pusit si vend, për shkak se krimit, korupcionit, keqeverisjes që ka ndodhë gjatë tyre vjetëve dhe ku me pjesën më të madhe të përgjegjësisë keni ju. E theksova, se për këtë rendit e ligjit, Kosova shumë më përpara se disa vende tjera që janë madje që mbi 100 vite të pavarura në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Dhe procesi i liberalizimit të vizave ka që ndoshur që të kryhet që 4-5 vite, por është problemi i mungesës së vullnetit dhe mosunitetit të disa vendeve të Bashkimit Evropian. Kështu që institucionet e drejtësisë duhet ta kenë mbështetjen e vazhdueshme, sikur që e kanë pasur deri më tani, dhe të ruhet pa anshmëria kuptimi çfarë ke edhe vendimi gjykatës kushtetuese. Mos mendo se vendimi gjykatës kushtetuese nuk është analizuar dhe vlerësuar edhe nga bashkia ndërkombëtare. Nga të gjithë, edhe nivelin ekspertëve edhe në atë politik. Por nuk është vlerësim nëse ti thua ose unë se unë do ta respektoj vendimin e gjykatës kushtetuese, por të shoh si po del një herë. Nëse në favorin tim, është vendimi drejt, është profesional. Nëse nuk është, nuk e respektoj. Atëherë është synim politik dhe tendencë politike e dëmshme për vendin. Në anën tjetër, ju e tregoj, në cilin hapësirë të Ballkanit Perëndimor ka media të lira media më të lira se në Kosovë. Kjo nuk është meritë e juaj, është meritë e jonë e neve si gazetarët të Kosovës. Është meritë e gjithë njerëzve që kanë kontribu në këtë klim, me gjithë se këtë fundin, tre mujtë e fundit, a thëmë drejten, ato media që i akuzën dhe Majer Kurti si të oligarkëve, ka lungë shtu më bështetjet pëllot e zotit Kurti, të janë rru drejtore, kërredaktore, gazetar ka pak, do thotë është mirë që dhe në këtë drejtim tash në dohën përmesime se kemë të ra fund pusit, në anë tjetër. Cili rajon? A ju përbun të rokadat që u bënë në medjurë? Tutëm. Cili vend në rajon ka polici më të mirë se të Kosovës? Askush. Beso dhe vendet që janë sot NATO, FSK, ushtria Kosovës, është nivel më të mirë organizativ edhe profesional, jo ushtarak, se sa disa operatyre ushtrive. Cili vend në rajon ka inteligencë më të pavarur dhe jo politike se Kosova? Ose dogona që kemi bo?
ose ATK-n, e shumë institucionet tjera që as i vend në rajon, nuk i ka kaq të depolitizuara dhe kaq funksionale dhe kaq të standardit të lartë ndërkombëtar. Tendenca me mohu dhe me pavis zi. Nuk janë depolitizume, janë të politizume okay, dhe mendimi që juaj, udheqin për njerëzit të juaj. Pra për mendim, policisë, doganave, akërisë... Ajo, ajo mendimi juaj i gabuar, edhe opinion, mund të them lirisht, dezinformus, sepse jenë bartës të institucioneve njës kompetent, profesional, dhe që kryjnë me përgjësi të lartë detyre në tyre, kushtetuse dhe ligjore, dhe që ka në një beshtetje të fuqishme naturishtë dhe ndërkombëtare. Ne kemi pak të njerëz, duke qenë edhe pjesë zyrtore të partisë tuaj, apo duke qenë ndarë ka ndrejka në fotografi familjare me njerëz të partisë tuaj. Unë jenë presidenti pra, vendit, jen... mos më drejto si... Si antari po, partisë. Jo, hynë të dogonat e të këto që nuk hynë rënë i presidentit, pra po flasin për një periudhë. Unë të regoj sukseset e shtetit, po të regoj disa nga sukseset e shtetit të Kosovës. Do shta për ju si me dhjo, përthoj nuk jeni të pavaru. Po ju po të jeni të pavaru. Dikush të jeni të pavaru, dikush jeni të pavaru, dikush jeni kështu, dikush ashtu, po është mje që ju vësë jam në rënë drejtore kërë redaktor, kështu që i keni qëndru kësaj situatet. Pak problem me në ndru njeve. Ka pas për pjegje në fakt, po, po ma hitëm. Ka pas kjo është madhështia që e pranot. Zoti president, a për ju re ngusht petë kuj presidentit, pra duke qenë se keni qeveri zgatë, pra në Kosovë kryministër, kryetar partije, pra keni qenë njëri që në shumicën e proceseve politike të rëndësishme të Kosovës, tash si president, ndërkohë që është dash mu heq për partis e tjere tjere, pra, apo ju rrinë ngusht edhe po merrin me qështje që nuk ju takojnë, zoti president, pra jo, po themi dhe herë tek formimi i qeverisë. Unë e merrë me qështje që më të vërtet më takojnë, që e ka përgjësi me kushtetut dhe me ligje, të forcoj unitetin politikë dhe qytetar, të mirëmbaj funksionimin demokratik të institucioreve, të ketë një gjithë përfshirje institucionale, truhet e raporti balancuar opozit, të dëgjoj opinionet e gjithë spektrit politikë kur dhje punën në një vendimarët madhe politike, si që ka qenë edhe dekretimi Zotit Hoti, ku gjithë lider politikë në i tavullin, i kom dëgju më për përshmërim e vëndajt në tyre, kom levis për parë, s'ka qenë vendimi im, natërës e në kom pas obligim me kushtetut, edhe me legjë. Po, e këmë dy gjuhë në etin e tyre dhe pasaj kemi levizë për parë, si s'këmë pas dhe shqimi qitë kërë këmë para aktit e kryhër, së shtaj pretendimi imi. Në anë e tjetër unë dihe mirë në punën që e bëj, se për këtë qeverisjes unë nga vitë tashtë e gjashtë vitë, si jam kryu minister, po e këtë që është nga një e perceptohëm si jam në kryu të ekzekutivit, përse jë thëksoj. Nga që është 7 vjetë. Ti janë dihem shumë krenar për atë punë që e këmë bo, për atë progres dhe gjithashtu të thëmë dhe diçka. Nga e blokade viti 2014, në fakt ka fillu stagnimi, regresi dhe vendumrimi i Kosovës e theksoj me një përpërjashtim të një progresi substancial që kemi bo me themelimin ushtrisë Kosovës, vjekeq, po dhe sot njerëzit që ishin në për institucionet jënë të prejshiritat e projekteve që kanë fillu në atë ku. Ma thuj, vetëm një projekt që ka filluar nga viti 2014 e tutje serios investiu për Kosovën. Për tre muaj, undalen edhe investimet e jashtme, u larguan investitorët Amerikan bi 1.500.000.000 që kanë pas me investu në termocentralin Kosova e re, nga qëndrimi negativ dhe kërsnusi i kryeministrit. Nuk ju bën juve jo përgjegjës, për shkak se trashëgiminë juaj i përgjegjshëm, jo përgjegjës, po ndiem edhe pas vitit 2014 kur ju keni qenë kryeministër, por realisht e keni lënë atë trashëgimi e cila për shumë çështje unë nuk jam betej politike. Dhe unë nuk jam betej politike me kurkanëç, me asnjë parti dhe me asnjë lider. Beteja ime është vetëm forcimi i shtetit, prafshin e brendshëm dhe në atë ndërkombëtar, të arritur atë qëfare kanë qenë të ekzekutivit kur unë kam mollë hequr, i kanë lërsu qytetarët e vendit, unë dihem shumë krenar. Dhe në politikë është një regullë që nëse ti delë ma mirë në fond, kur të përfundojsh, sësa kur e filan, ajo sukses i jashtë zakonshëm. Unë, në vitin 2014, pas mandatit e dytë, kam fituar
kam shënuar një fitore spektakolare elektorale me 38 deputet për mandatin e tretë. Ai ka qenë vlerësimi që unë për rullëm i qytetarve për dy mandatet e mija. E pastaj, kur ka arë puna e blokadës politike që u kryua, ai bloku i Vlanit, o çështje tjetër që kemi diskutu shpesh edhe s'po du me hy andej. Pra andaj, pyetja është shumë e thjeshtë. Ok, shumë të tjeshtë që kanë bo mas pari për sektorin të azom të shëndetsisë, të arsimit, të infrastrukturë, nivel lokal, regional, nivel edhe të rafshit edhe të rafshit ndërkumtar. Jo, ne bëjmë pyetje, po nëse do krahasime, ulim edhe bëjmë krahasime çfarë dush. Unë doham shumë mirë. Po thëmë, besimi që ka dhe qytetari Kosovës për mandatin e 3 2014 për më është satisfakcioni moral, politik, kombëtar, demokratik dhe ndihem te për mirë dhe shumë krenar. Sot, unë kryu obligimet e mija, obligimet cilat janë naturisht shumë të rëndësishme dhe të të vazhdoj të punoj në këtë drejtim. Unë mendoj se qeveriare mund kryu punë shumë të mirë, ka obligim dhe ka përgjësi. Se unë nga zhjurë ka shumë, zëti president, përshkak se tash ka shumë qështi që në diskutu, jo vetëm në lehet të përfëndoj. Po, autoritetin tim kushtetuz e legjion du të respektoj dhe duhet përndoj se pas këti... Po them se qëfar besoj njerë se qëfar ka ndodhë. Pra, ju e keni marë qështi personale të rëzëni qeverin e Kurtit, përshkak se ajo po punën dhe mirë, dhe ju i frigoheshit personalisht pra një qeverisjet mirë, e para, e dyta që ju keni bohë një marveshjet më shaf me lidhën demokratiket Kosovës, që të bohë edhe njëherë president pra pas një viti, këtoj edhe e treta, pra është që juve ju konvenën me bohë me qenë dikush kryeministër, i cili ma shumë se sa kryeministër dhe tjetë asistenti juj në bisedimet me Serbinë. Pra këtojnë tri qështje. Kërë të kërë të kërë të kërë të kërë të kërë Jo vetëm Kurtit. Po, po. Është të rëzunje Vjosë Osmani edhe të tjere që i kanë shtru këto qështje. Unë jam shumë favor dhe punej naturisht që roli i kryeministit tjetë i fuqishëm, tjetë i rëndësishëm dhe të njëtë në kohë që është edhe përcaktojnë kushtetuta dhe ligjet, tjetë ajë cili e leviz procesin e zhvillimit, në veçanti tashë, pas pandemis, për mi këmbjen ekonomike, po nuk mund është me tha që duhet jeshe kënoqë dhe mos kërko për me e kënaqësi, kur një minister që ishte i finansë, atë e kemi ullë pa punësin gjithë në kohën e pandemis. A ishte jo, atë me qeshë, po fymi e ranë për njerëzit. Mos përën këtë drejti, nuk është të ka thonë, mos e është të tërë, se e disi preferenze politike, po nuk e të ujëm, po nuk është... Pra, e ka konsideru, pra, ata që jenë shënu, që do të dhajë o merët si rriti. Dersa, unë nuk këmë asë një marveshje me askën nga spektri politik, aja që është kërkuar nga ona ime, e kam kryur, gjithë mën konizat e mija të punës, asë me këtë apo atë lider nuk këmë pasë ndaj marveshë dhe nuk e kam edhe sot dhe nuk pretendoj. Unë presë me padurim marë shkurti edhe thjeshtë të uroj dhe preset zidhet presidenti, nëse nuk bojnë ndryshime kushtetuose zidhet presidenti i ri dhe naturisht i kryo obligimet e mija. Pra ndaj së kremë në fush betime me kërkam nuk e kam hallin e votave, nuk e kam asin shqesim elektoral, nuk në marë veprime që jam populistëm i dëmtu shtetin, sepse kemi pas veprime populiste që e kanë dëmtu shtetin, veçantit e Zotit Kurtin e këta të rëmuj, që e ka armisu skenën politike kosovare dhe qytetare, e ka armisu Kosovën me Shqiprin, e ka bloku dhe ka pas një frenim të raporteve të mershme që s'ka ndokur në histori Kosovë-Shqipri prej viteve 90-a, dhe pas taj është haplësisht primaj e ka bo me Serbin. Mendoj që këtu kanë gjenë dhe armisia që të regojnë raport me shtetet bashkurit Amerikës. Unë kom obligimi rujtë raportet edhe si lider, edhe trashëgimia ime politike e në të njëtë në kohë dhe si president në vendit miru raportet e shtetit Kosovës me shtetet bashkurit Amerikës. Sepse pa shtetet bashkurit Amerikës, ne nuk do të ishëm as të lirë, as të pavarë dhe nuk pun të arrim nesër as në NATO e besa as në mekanizma tjerë ndërkumtar. Pra ndaj përse unë jam i zeshëm këtë drejtim, kur
flite për shtëpinë e barë, si ku për shtëpinë e kuqe, shtëpinë e verdhë, a ishtë një fyrje. Është fyrje për vlerën e qytetarit e Kosovës, për popullatën më pro-amerikanë në botë. Është cenimi i gjithati investimi të shtetëve të bashkuarat e Amerikës. Imagina që farë mesajë merë Washingtoni prej një njeriu që, apo një zonë që dhe nga zyra e kryministrit e vendit. Kështu që unë këtë drejtim flasë, ose cenimi raporteve me NATO-n, zbolova një marveshje të fshetë, tha që NATO. Kur doli, doli bashkë me Shëbat, me NATO-n, transparente, e kanë po gjithë marveshje sekret. Qka është gjithaj hullumtim kuptimin e angazhimeve nga ona ti dhe ekipit e ti, që me çdo kusht me kriju një ambient dhe frym anti-amerikanën në Kosovë, ose në anën tjetër, o si president i vendit, si kur vetë parlamenti i Kosovës, ka drejt me kërku, qka ka diskutu zëti Kurti me Lajçak dhe Borel? Askush nuk e din. Tre muaj kanë bajt kontakte, kanë komuniku, kanë shkëmby ide për dialog, edhe për marveshje, dhe tash, krejt në terë, asë një transparencë. Na nuk pëdim që farë keni diskutu ju me zotin jo, Pëqit, që sa vjetë, dhe ju përgjën një transparencë. Unë kam diskutuar edhe në studion tuaj edhe në gjitha studiet, kam kërku bashku edhe në parlament, më është pamundsuar që të shkoj në parlament për të informuar dhe raportuar para kuvendit, por edhe para qytetarëve të Kosovës. Ne në shtëpinë e bardhë kemi treguar vetëm vullnet për vazhdimin e dialogut, asgjë më tepër. Zoti president, pra këta kur e potencioni çështjen që Kurti, kryeministri Kurti, pra na i prishi raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, fakt më shumë duket nuk e lam i prish. Nuk e lat. Po vazhdon të ashtu. Okay, realisht më shumë duket do të ishin prish. Një pra motivi juaj për me shtetë do t'i duani jo për mi normalizu atë proces e kemi pasur të mirëbesimit dhe të funksionimit normal të atyre raporteve. Ma shumë duke, zoti president, që një fartëntimi ju me shpëtu me qenë se... Përshka me shpëtu? Po, duke shpëtu vetën me një qështje... Përshka ofim i shpëtu vetën? Përshka si ju, pra, duke qeverisë... Unë asë nuk friksëm, asë nuk shantazhëm, asë nuk kështjërët, në fakt nuk kini të ashtë tjetër gjo me argumentu, përposhtë me hedhë, pra, etiketime, kjo është anti-amerikan, ne jemi pro-amerikan, përshka si duket pra absurde si duket ty kur flet në shtëpinë e bardhës në shtëpinë e bardhës për Kosovën në Kosovën e presin thikat. Një njeri normal nuk e thot këto për shkak se dyshon se ju keni bërë marrëveshje pra ju ta tregon marrëveshje ai dyshon se ju keni bërë marrëveshje me Vučićin. Unë paranojës më t'ja heki kërkuj hiç as konspiracionet e ti. Është e vërtetë që askush s'e ka ftuar në shtëpinë e bardhë, as nuk ka pasur më shkuar në shtëpinë e bardhë. Ka qenë i papranueshëm dhe do të jetë i papranueshëm. Zotin Kurti? Unë nuk e di dhe e di që jo. Për shkak se kujtim Shona në këtë studio ka thonë që pra nuk e kanë preferu. Pra ju edhe ju thoni që nuk kanë preferu ata që të jetë zoti Kurti në... Jo, zoti Kurti ka preferu ma të e për me bisedu me adresa që se kanë jo pavarësinë e Kosovës, sësa me ata që kanë kriju lirinë e Kosovës, pavarësinë e Kosovës, pra me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe nuk është e rastishme kjo, sepse kështu ka qenë edhe në Rambuje, ka qenë kundër marrëveshjes së Rambujes. Kur kanë filluar bombardimet, ka thonë agresion okupator i ka vlerësuar NATO-n. Kur ka ndodhur pavarësia vendit në 2000, zoti Kurti ka thonë shumë mirë. Zoti Kurti ka thonë agresion NATO? Po, ndoshta si ke lexuar, po lexoj mirë atë periudhë kohore. Edhe pastaj viti 2008 do të nuk është vetë ka deklaruar që nuk është kjo pavarësia e Kosovës, ajo që duan qytetarët, për çfarë pavarësi flet? Pleste për flamoj, për pavarësi për vërtet që okay, për him, okay, këtë më mend, ato si kemo, ato si më ndoshta si më mend. Pleste për bashkim kombëtar, për flamur kombëtar, për gjithçka kombëtare, një shtet ku i mbeti bashkim, ku i mbeti flamuri kombëtar? U tetërsua, iku. Ku mbeti bashkimi kombëtar? Vuri gati muri me Shqipërinë, ndërso hapë plëtsisht me Serbinë. Vori taksa madrave nga Shqipëria, i që taksët nga Serbia. Qëka është këmë në shtrim dhe i Serbisë? Jo, i vendosim për reciprocitet me Serbinë. Oke, aja është populizm në, ose si thujnë, aksham pazari ti në momentet e fundit, hajtë kështë popit, një shka për mjarë nuk pak punën zotit hodu, se mjarë komplikuar, se mjarë kështë vendim. Nuk ishte aksham pazari, por nuk u latë qeverisë më të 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 të
dëshprimit për to, dhe për shtetarët e vendit, me gjithë se kanë shpresu, por kanë qenë në të njëtën ko veprim i një grupi plotësisht kundërliqëm që kanë vepruar edhe Zoti Kurti, edhe Zoti Abazi, edhe Zonja Agjiu, edhe Sfeqë, edhe Ministrin Vitia. Ata duhet përbalen me drejtsin për këshpërdorimet e të mershme që kanë bo edhe Ministrishën të Shëndetsis, edhe Ministrëja e Bujtësis dhe familja ti politike me ato laboratorët e drogës, edhe se për këtë hakia bazi që ka bo gjerat e të mershme kundër ligjore, që gjithashtu edhe Sfeqëla që është qjellu si kur me qenë një kapo i institucioneve të vendit dhe strumbulloj gjithë këtyre ka qenë Zoti Kurti që i kanë zit, jo dhe ka qenë edhe vetë, shkohet me një grupë, me zëvendës kryeministri dhe ministri mbrendshëm, në dhomë në regjistrime apo përgjime, kjo është skandal i shekullit. Këta ju demantun, zotit, tha që? Jo, askur s'ka demantun. Pra ju ka demantu posta Kosovës, që thotë madin nuk ka asë dhomë të përgjime, pa të është në prokurori. Lere të që shkru një simpatizant i vetë vendosis, po dhe gjo shefin e postës që ka qenë mërë dhe të tjertë. Pra ju vazhdoni mi qëndru që të tretë kanë shku dhe kryeministri, ministri mërënshëm, kanë shku në dhomë? Definitivisht po, dhe duhet përbalë me drejtsin. E pse ka nevoj kryeministri me shku vetë, pra me një dhomë përgjimë? Pyte ato, kjo është qësus, pyte ato. Kjo të regosë s'ka kultur politike, s'ka kultur institucionale. Shka kësë është absurd dhe si akuzë? Përshka këse një kryministër e ka mekanizmi që mundet nëse i interesu, nëse pëthejme, dëshiran... Ty duket absurde, së është akuzë, kjo është një fakt. Po pëse ka nevoj me shku kryministër ku mund të qaj dikën? Pra dëthejme, nëse pra është si grupë, funksionën si grupë... Pa e mund tjetë edhe i padurushëm, ka që vetë mishtikisht të që doko... Fakt duket absurde, edhe fakti që posta e ka demantu që se ekziston aty farë dhomë përgjimeve, dhoma përgjimeve, në rështë zyre në kërë prokurorit, pra se ekziston as dhoma. Për asyë se njerëzit të shkure dinë, si ata i në hynë dhomën e regjistrimi dhe përgjimeve, largohen nga PTK, shkujnë nga IPCO. Dhe të është një favor që i ka bod një biznesi privat në dëmë të ndërmarës publike. E a i shumë thiret për ndërmarë publike. Është përfitim ekonomik, po në tjene kështë jo lishmeri nga ona e tyre. Nëse kemi ndërtu kësi institucione ka që dopta? Jo, kënë institucione të dopta. Pra, a ka mundur ndodhë që mërëna 20 vjetëve, mërëna 20 vjetëve të shkojnë dikush dhe të merë dhona të qytetarëve të Kosovës? Pra, me qënë se ka slet, ka slet, shkojt, a keni mundur dhe ju dikush tjetër me dhona që me ndërzuar për institucioneve për kacë sigurisë, janë dhonat që latë janë zyrtare, për qështë i tjere mbetet organëve drejtësisjet mërë. A është informat për në dhonë zyrtarisht për kacët e siguris, po. Pra mund të dëshmonin nësi këtë qështë e ju kërkohet... Ta është mbetet organëve të drejtësisjet e krymë pumën e vetë, ka është, ka është mund të... Përshka kësë është një akuzë jarë zakonisht e rëndë, po... Jo, në mendoj se vepra tyre shumë e rëndë, dërsa fakti që bëhet publik, mendoj se është mirë. Zotit Thaqi, vazhdimisht ju keni referu grupë, pra grupi Kurti, dhe po flasim për partin që edhe liderin që dy parzjetet e fundit, pra është liderin me i votum në Kosovë. Tjetra, është një sondajsh i UNDP-s që është bo këto ditë, dhe e në radhit... Kështë me këtu sondajsh, me këtu sondajsh që keni bërë Bangladeshë, Amerikantë, jo, jo, këta kanë bo Amerikantë, Amerikantë kanë bo këto. Tindisë dhe Kolumbia tje? Amerikante kanë bëhë këto dhe rënditin zotin Kurtin shumë lartë me reputacion në dalin për jush. Okej. Unë kam qenë lider politik dhe ne imi balafaquar në beteja politike. Ajë nuk është nga ta trit, e konteksu dhe maherët tashe 20 vite kemi në përkam dhe gjithëherë ka pësu fjaskot pëllot për balë me e në balafaqime politike. Tash, se cili mund të apërësit një sondaj, e nëzjerë që atë, dhe hajti mara që e njëzve të vetë, si ku sot dhe e rika ora, dhe mas dite tha, nuk e lëshej zyren, që e batanje në zyret kërë ministrisë, që e dhe ushqim atë, për me rezistu, është fa që po jash që i kanë bledhë vetëm 300 vejtë që nuk delë më kërkosh mi përkra, dhe bishti në shali iku. Tha ne e se nuk janë Prishtin, zoti hoti shkon në zyre vetë. Të thë për të parë një kërë që ka qenë atë zyrë, nuk e pret kolegun e ti që e zëvëndëson. Oshtë thyrje traditës institucionale. Gjithë një e tjetërin e kanë pritur.
e ka ndëru edhe kuptimin e mirëfill institucional shtetëror. Por zoti Kurti duhet, por zoti Kurti duhet dëshmoj edhe diçka. Se si zëvendës kryeministja Akea Bazi ka ble postin. Ka ble postin? Po, cilin postin? Të zëvendës kryeministrit. Kuja ka ble? Pak para zgjedhjeve. Por dëshmia vetë e zyrtarëve të vetë vendosjes. Ja ka ble zotit Kurti postin e zëvendës kryeministrit. Dhe cilat a ka qenë me dijeni të zotit Kurti, dhe është e vërtetë që ka qenë me dijeni, sepse është e pamundur që Akea Bazi, se zëvendës kryeministri me shkuën Kopavnik, mu taku me zyrtarë të Serbisë. Pa i bo kur transparente këtu atim. Gjatë kohë sa ka qenë zëvendës kryeministri? Gjatë kohë se pandemisë, po. Qa ka zhvillu, qëfar takime shka zhvillua në Kopavnik? Me kënë është taku? Për qka? Kush e ka dërgu? Plëtsisht një ekip që ka funksionu si grup, jo si institucionet. A mundin a dhënë e fakt që ju nuk i një përtal, zoti president, që me dhënë vetëm informatat pa konfirmu me kështu? Flasë me dëshmit e institucionet për kacët të siguris. Qëfar date? Unë nuk i kam këtu dokumentet me folën me data, po gjatë kohës së pandemisë. Ka qenë tri. Akea Bazi, si zëvendës kryeministri, ka shkuar në Kopavnik, në qytet Serbi. Është takuar me zyrtar të Serbisë, zyrtar të sigurisë, cilat kanë qenë bisedat mbi të çrit. Pra janë dy akuzat rona. Një që e ka ble postin e zëvendës kryeministrit dhe dy që ka taku zyrtar të qeverisë Serbisë në Kopavnik. Tri herë gjatë pandemisë. Njerëzit natyrisht duhet dinë. Kush i ka u heqë këta për 3 muaj, që kanë bëgë të njës 3 muaj ditë? Do gjithë shka ka posë, vetëm transparentës nuk ka posë. Dhe më mundu më imbullu me disa masa të pandemis, me disa masa të pengesav televizjes, apo të një punë shumë të ngusht grupore, po jo të përgjësis institucionale, apo të transparentës. Qa u kje dashuri ka qenë madhe për Serbinë? Pse u shkuj lëshim ka qenë madhe hapsires për Serbinë e veri? Qush i ka dërzu ka orë, kush ka dasht? Në veri dhe në teritorin e Kosovës, ndërsa me Shqipëri, blokad totale. Veri është, zoti president, si që keni donë një. Nuk është e vërtet, ne kemi shpërbe strukturat, për ta është regojojë. Ne kemi shpërbe strukturat paralele, i kemi integru njerëzit në sistemin e drejtësis, në policinë e Kosovës, i kemi organizu zjedhe si pas ligjeve dhe kushtetutës e Republikës e Kosovës, ndërsa tash, aty nuk dhjetë kush hin, kush delë, krejt hapur. Në fakt, a e ka hi kufiri në Serbin. Dhe mendej se është gabim trashanik dhe antishtetror. Dhe duhet përgjigjet. Ju njeni nonë po akuzoni... Pse kjo obligim? Po akuzoni atë, nonën tjetë, pra sot është bërë një qeveri që do tjetë kryo këput e mërë për listës sërbska dhe për i gërë në kishë... Edhe të listë sërbët e shka të regojnë. I cili është, pra... Kapoja, i veriut dhe masha kryesore e Si? Kapoja i veriut, masha kryesore e Vučićit në veri, pra si kryetar i komunës Mitrovicës veriu, Goran Rakić, pra përfaqësues më i denjë struktura paralele të Serbisë. Aty vetë përfaqësuesit e qeverisë dhe ata të dhonë përgjigje në këtë drejtim se me kanë ndërtu institucionet, po sa për këtë listë serbe. Është bon mod se cilin mi akuzu se cilin kur të ndërtohet qeveria e banë me listën serbe. Të faktana qeveriti në bon me komunitetin serbë, të gjithat të pas luftës. Por është një fenomen shumë interesant, kur X ose Y e bon qeverin dhe efton komunitetin serbë, më fut qeveri, kundështaj që mbetin në opozit e akuzo për tratimin e erë. Kur dje kjo tjetëri vërapon natë të ditë, si që vërapoj edhe kur është i mas listës serbë dhe e bon qeverin. I morin qeveri, po jo në koalicion. Nuk bo një koalicion zyrtarish me ta. Ti zotni, ka përna bashkë me ta, që përdo ti ma. Edhe në koalicion edhe bile, ajo ka dhe me keqe se marrëveshën e ka posë të fshetë. Ta që jepi të rëgojnë transparente, si ku që këmë bëhë dhe onë, ka bëhë dhe zotë i Radinaj, e ka bëhë dhe zotë i Hoti, kanë mi bëhë besa edhe tjertë, se janë qytetarë të Kosovës, jenë përfajsus të institutë të komunitetit sërbë, dhe nuk mund është e ki obligim edhe kushtetus, por edhe politik. Pra ndaj, sa të akuzër, di kam pse po futën përfajsus të komunitetit sërbë në qeveri, është shumë një rutinë monotone dhe që nuk pinu i më kërkun heqë. Se gjithë që kanë bo dita qeveri, kanë bo bashkë me ta, e besa edhe për një ko kanë mi bom edhe matutje. Dhe kjo mirë, Kosovë është multietnike. Nuk po përgjigjen dy pytje, pra ku në ato që a kini marveshje me LDK-n që mi u bo president edhe a do të bëheshit president me një marveshje politike, pra
kur t'ju skadoj mandati i presidentit. Ose ke bërë shumë pyetje, do të përgjigjem shkurt. Unë nuk kam marrë veshje me asnjë parti politike, as me LDK-n, as me zotin Mustafa, për asnjë hap në kuptimin e zgjedhjes apo të rizgjedhjeve, unë nuk do të jem me president edhe ma tutje, kom të kësua dhe ma heret, shu që vëllë ne i dhejme... Ndime për ne i marveshje politike në parlament më bo president. Onë vetëm do të bashkoordinohemi për hapat që në më rëndësi kuptimin e forcimit të institucioreve, po se përket hapave tjerë zgjedhor o qështje partive politike, unë nuk jem pjesë e këti mekanizmi e asa ti debati. Këllëm të dialogu, pra që lidhët prapë me të njëtë në qështje. Përshkak se në basë një vendimi gjukatës kushtetuse, kryeministri duhet jetë, pra qeveria është udhëheqëse, bardhëse e dialogut me Serbinë. Ndërko, ajo që kemi pa kohën e fundit është një një faktorizim i juaj, sidomos në raport me emisorin zotin Grenell, dhe një dëshirë juja që ju me e bardhë procesin dhe me gjetë një kryeministri i cili thjesht do të vjen pas jush. Kush do ta udhëheqë dialogun? Zoti Thaqja, do t'jeni ju, apo do t'jetë Zoti Hoti, si që thotë aktgjykimi gjykatës kushtetuese? Unë mendoj se çështja e dialogut nuk duhet t'jetë garë mes bardhëve të institucioneve, sepse gjërat janë shumë të qarta me kushtetutë dhe ligje. Nuk duhet t'jetë garë me spektrit politik. Mendoj se vetëm duke ecur bashkarisht, mund të jemi të përgatitur më përballë me Serbinë, në këtë drejtim, mendoj se edhe Zoti Hoti, por edhe ai si kryeministër, edhe si president, duhet të koordinohemi më shumë, shpresoj në kulturën dhe etikën institucionale të kryeministrit Hoti, por mendoj si ashtu se duhet diskutohet shumë hapur dhe me liderët e tjerë politik në mënyrë që të jemi bashkarisht. Unë duhet të luaj rolin tim kushtetues dhe ligjor, nuk jam ngarë me askën këtë drejtim, nuk më ka marrë malli më ulë në asni tavullin, me asni lider të Serbisë, ato takime nuk janë diçka të kënaqme apo të lezetshme. Unë kam theksuar dhe maherët se nuk pretendoj të marrë pjesë në bisedimet që mund zhvillohen në Bruxelles, për arsye se çështja e zotit Llajçak është e gabuar, por synimi jonë duhet të jetë që të punojmë ngushtë me vendet e bashkimit evropian, veçanti për liberalizimin e vizave dhe perspektiven evropiane. Zoti Llajçak duhet të drejtohet Kosovës si vend i pavarë dhe sovran, e jo si dialog Prishtinë-Beograd. Por kur zhvillohet dialog Prishtinë-Beograd, unë nuk jam në atë tavolin. Që ka ndryshoj përshkak se ju keni pas të tërë qasje nda e Europianve, pra në kujtohen ato pamjet me zonin Mogherini, që ka ndryshoj tash që paprit mas ju po boheni anti-Europian jo, dhe favorizoni që dialogu tjetë vetëm në shtëpinë bërë. Unë jam për njerëzve me lojal Europian në Kosovë dhe me besimin e patundur në raport me shtetet e bashkurat e Amerikës, por në gjitha ato zhvillime që ka ndodhur me atë edhe të zonjës esht, nga zonja Eshton, gjithashtu edhe nga zonja Mogherini, Kosova është trajtuar si vend i pavarur dhe jo si Prishtinë. Për këtë arsye, unë nuk kam asnjë çështje kuptimin rrafshin personal me zotin Llajçak apo Borrell, se unë një kohë gjatë, Billy Llajçak më tej përse 20 vite dhe jemi edhe miq të mirë, por këto që po i them këtu, kam obligim të them edhe qytetarëve se edhe i kam thënë edhe atij personalisht. Shqeqoj, do jetë një vend i mirë i punës për ju, po nëse nuk i trajtoni Kosovën si vend pavarë dhe sovran, atëherë nuk besoj që do të kesh ndonjë sukses tjetër. Nga perceptimi im është se zoti Llajçak do shkon aq lart në dialog derisa nuk ia prish disponimin e servis. Prandaj e imi është që ti përsjell zhvillimet, çdo hap i pozitiv. Çdo hap pozitiv do ta përshëndes dhe do ta përkëro fuqishëm, por nuk kam ndonjë shpresë dhe besim se gjërat mund t'i lëvizë për para, kur kemi parasysh një mosunitet plot të vendeve të bashkimit evropian për këtë proces, e në të njëjtën kohë, fillimisht duhet ndodhë liberalizimi i vizave. Këtë vendim duhet ta merr bashkimi evropian fillimisht, pastaj të mendoj dhe jo të fillon nga bishti. Kush do të jetë udhëhes i bisedimeve? Pra, edhe një herë po shtrojtë një të pyetje, ju apo kryeministri Hoti? Shoqët, tash janë dy drejtimet e dialogut që mund të ndodhin në javët dhe muajt e ardhshëm, por e para që ne duhet të fokusohemi është në punë tonë të mbrëmshme dhe jo të jetojmë dialogun. Aty ku Kosova trajtohet si shteti pavarë dhe sovran, unë do të luaj rolin tim kushtetues dhe ligjor. Hierarkia institucionale është
e qartë, por të jeni sigurt se me dëshirë më të madhe do ta shihë Zotin Hoti që ti vazhdo këtë procesin në Bruksel. Do ta shihni. Po. Pra, të ftoj që ti merr përgjegjësit kuptimin e plot me ekipet që mund të bëjnë, por nuk do të mundet kurkush, as presidenti, as kryeministri, as kush i vetmuar pa një ekip të gjerë dhe sa më përfshirëse politike, sepse në fund fundit ko të fletë në Bruxelles dhe Washington, marrëveshjet duhet të aprovohet në kuvend, dhe e duhet të aprovohet me 2/3, ose për mes referendumi. Kështu që duhet të sillni në mënyrë shumë të urtë, shumë të menshme, shumë kooperuese me njëri tjetrin, nuk mendoj se është privilegj, kush e uhej dialogun, është përgjegjësi, shumë përgjegjësi e madhe, prandaj mendoj se Kosova ka traditën e mirë të dialogut, edhe në Rambuje kur kemi qenë si ekip, kemi dalë fitues, edhe në Vjen kur kemi qenë si ekip, kemi dalur fitues. Unë kam qenë opozit, ju kam bashkëngjitur ekipin e Unitetit, nuk jam dëmtuar kurrë, është përkundrazi, kam ndihmuar vendin tim, atë ekip, shikim po ashtu kur një tjetërsim i plot i opozitës, por njerëzit e vlerësojnë kur ti kontribon një sinqert për vendin, për shoqërinë dhe për të ardhmen. Prandaj edhe tash mendoj që duhet krijohet një klimë komunikimit të mirë fillt me spektrin politik që kur çështja nacionale dhe interesat e përbashkëta më të vërtet të punojmë bashkë, por koha nuk pret. Kur do të filloj dialogu me Serbinë? Për shkak se Serbia do të ketë zgjedhje, pra... Po mendoj para punë që duhet... Mendoj që para punë që... Zgjedhje Serbi... Leve, para punë mendoj që aje që duhet ndodhë është kjo. Zotin Kurti ka obligim të akot me Zotin Kurti nëse për të marë në zyret e presidenti, ta informoj për gjithë procesin që ka shku ajë dhe Lajçak, diku ka shku dhe t'ja dërzojt dosjen... Zotin Hotit. Po, Zotin Hotit, të komunikime dhe bashkëpunimit e dialogu që ka zhvilluar me Lajçak dhe Borel, aja dosja është për, nuk ka bisedu në me dvetë dhe familjes e ti, por ka bisedu, ka zhvilluar dialog me për Kosovën edhe ka zhvilluar dialog në emër të Kosovës, e pse ka qenë i pa autorizuar. Andaj, mbi bazën e ati dokumenti, mendoj se Zoti Hoti duhet të lexojë dhe të sheh parametrat se ka shkuar dhe pastaj të ndajmë opinionet dhe të ulemi e të diskutojmë shumë hapur, sepse bota nuk na pret as Washingtoni, as Bashkimi Evropian. Për ne, është jetike që të ketë një mirë kuptim, kuptimin e angazhimeve në mes Washingtonit dhe Bashkimit Evropian në fazat e arshme, por gjithashtu duhet jemi shumë të hapur, ne duhet kemi besim të plot në Shtetet e Bashkuarta Amerikës, në leadershipin e presidentit Trump dhe leadershipin dhe energjin që po të rëgën ambasadori Grenell për të lëhequr këtë proces. Ne, si Kosovë, gjithdoherë, kemi kërkuar që në tavolin të jenë Shtetet e Bashkuarët Amerikës. Serbia gjithmonë është ankuar se nëse ullin tavolin Washingtonit dhe të sjellim edhe rust. Tash, për të parë, pëndohë mrekullia që shëbat jënë në proces udhëheqës dhe Serbia është detyruar të ullet në tavolin. Kështu që ne jemi ullin tavolin me sponsorizu se me të fuqishëm të lirizë dhe pavarësisë e Kosovës. Përndaj, nuk di kush çfarë frike duhet këtë prej udhëheqjes së dialogut nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shikon rrafshin kronologjik vetëm në 30 vitet e fundit. Çfarë lëvizje kishte ndodhur pozitive në Ballkan pa rolin udhëheqës të SBA-ve? 3 vite, 4 vite luftë në Bosnjë dhe Kroaci, përpjekje të kota, shtatë diplomaci, takime, armë pushime, derisa ndodhi Srebrenica dhe gjenocidi i Serbisë dhe pastaj kyçja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të udhëhequr atë proces. Kur do të udhëheqet procesin e Rambujes pa amerikan? Askush. Ose marrëveshjen e Ohrit, apo dhe atë lehtësimin e marrëveshjes mes Maqedonisë dhe Greqisë. Për çështjen e vetëm desha të theksoj, ne duhet të bashkunojmë shumë gjithë me të gjithë, por diferencimin duhet ta bëjmë me besimin e pathyeshëm në Washington tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vetëm udhëheqja e SBA-ve garanton një marrëveshje të pranueshme dhe që e fuqizon shtetin e Kosovës për të lëvizur drejt perspektives në NATO, Bashkimin Evropian dhe Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Zoti Kurti kërkut nga Zoti Kurti që t'ia jap dosjen e bisedime me Lajçakun. Pra, për shkak të obligimit të parlamentit me kërku këtë dosje, kam obligim edhe unë. Po mendoj se më mirë do ishte vetë kryeministri, sepse Zoti Kurti nuk ka shkuar në dialog, ka qenë pikërisht që se ka pas këtë dosjen se çfarë keni biseduar ju me Vučićin. Unë kam informuar gjithmonë parlamentin e Kosovës dhe kam
prezentu edhe ekipit të mehershëm të kabinetit qeveritar që ishte formuar, kur kanë qenë edhe Zoti Ahmeti, Zoti Limaj dhe të tjere që kanë qenë të inkorporuar në atë proces, dhe ndikor nën faqa po diçka që kanë prezentuar gjithë atë që ka ndodhur. Tjetra, çdo marrëveshje që unë kam nënshkruar që në Bruxelles, në qoftë kudo, është aprovuar nga Kuvendi i Republikës së Kosovës dhe mos harro, pas çdo takimi që kam zhvilluar në Bruxelles, deri në vitin 2014, me një herësi ku marrëdhur, unë kam informuar çdo herë Parlamentin e Kosovës. Procesi ka qenë plotësisht transparent. Okej. Kur do të filloj dialogu, zoti Thaçi? Për shkak të drejtën personalisht. Për transparencë, spajtohem, po si jemi në këtu me demokraci, si jemi këtu për për shkak se që të kemi vishë një mendim për këtë arsye, jemi që diskutojmë. Një sër takim është fakt që opinioni nuk e din fare si çfarë është takimet e mia, gjitha i din, ndërsa ato që mund t'i ketë dikush si fiksion në kokën e vetë, s'kam që e bëj kërku hesh. Kur fillon dialogu? Unë nuk e di datën dhe javën. Por e di që Kosova duhet jetë e gatshme, sepse bota nuk na pret, as Washingtoni, as Bashkimi Evropian, derisa ne të rregullojmë këto çështje tona të lagjeve politike. Pas u rregullon këto çështje? Pra me qeverinë e re? Unë mendoj tash. Ju keni dëshuar në qeveri të re pikërisht për shkak dialogut. Unë nuk e kam ndryshuar, sot e kurtë shkarkuar vet. Është e ka shkarkuar Kuvendi i Republikës së Kosovës me 2-3-7. Me dy shkelje të rënda kushtetuese pastaj që ka vazhduar, kështu që unë nuk e kam shkarkuar, e ka shkarkuar vetveten, gabimet e veta dhe veprimet e tij të njëanshme që se respekton, që nuk e respekton askën dhe sot nuk respektohet nga askush. Kështu që ai ka shkuar me dy shkelje të rënda kushtetuese, ka shkuar me shkelje të rënda ligjore të tjera, kundërligjshme, veprimet kundërligjshme dhe ka shkuar i shkarkuar prej 85 deputetëve. Që ta thamë drejtën, më mërzu 85 deputet, kur mon politikë nuk dhja dalet në rrugë, personalisht. Sot, le të vendosë parlamenti, po të thamë ko zotit hotit hynë zyrë njëherë, nësë më dhe pas një opinion, po fute në zyrë. Që ta komi të bisedojmë, pas taj kjeni të bindur, se gjithë shka dojë transparente. No. Okej, okay. Po... Po zbon me para gjyku, pa i dhe njerit ko, bëllim e hynë zyrë. Mos tja rënëm jetën. Kërkuj. Nëse ai do të hynë zyrë, për shkak se zoti Kurti ndryshe për jashtë. Nëse zoti Kurti. Po jo, ai në shon se e pa ti video, por që tregoj që në shon zyrë ndryshe për jashtë që pretendut ju që ka marrë ushqim me pije, çebe, tjera. Mirë, po që njerëzit nuk kanë dalë fort shumë mërzitë që shkoi edhe po se duhet me ecë. Nuk i kaftun jashtë, ata dulën vet në fakt edhe ata nuk e kanë shumë në torka pas. Pra ju besoni se s'ka përkraje zoti Kurti për shkak se edhe sondazhet. Unë di që si kur t'kishte për kraje, ai kur nuk do të largohej nga rruga. Kështu që është punë përmbyllur. Po çështje ti ka sosh në. Mendoj se ai frigonin fakt që njerëz pra të pakënaqur me këto çfarë ka ndodhur, pra që fituesi zgjedhjeve u hell në opozitë si pasojë e disa marrëveshjeve në tavolinë. A pyeti partitë politike këtu? Por mos harro një që vendi të shkak se jeni president, pra, po dhe që mund delë situata pi kontrolit për shkak të pakënaqësive të njerëzve që konsiderojnë se ju ka vjedh votat tyre, ju ka vjedh vullnetit tyre me disa matematika, makinacione, në cilat edhe ju keni qenë i përfshirë. Okej, a thaj që unë s'kam qenë i përfshirë dhe di shumë mirë që s'kam qenë i përfshirë, sepse kuvendi e ka votu mocionin e mosbesimit apo të votbesimit dhe ka shkarku, jo presidenti. Presidenti ja ka dhënë dekretin, ja kam qenë 5 letra dhe jo ardhe ka marrë se zvi kemi marrë dekretin për më bo kryeministër, me gjithë se flisën e për ambasadat si presidenti dhe që zëtë ma jep dekretin. Unë e kam respektu procesin që ka, që kemi ka përqësy, pas 5 letra shka ardhe, e ka marrë u zjedhë kryeministër, pas taj që është jeti që shka vepru me partner dhe me opozit dhe i ka bashku të gjithë kundërve të vetës dhe në fond me 27 deputet e 85 deputet kundër. Kështë që pyetja është për ta, jo për mu. Dhe unë e këtë përsëri, tash kur pas mund, kur kemi dashë me levis për para, a mi shpërbe kuvendin, apo me shku në një mundësi të re, për mazhërans të re, unë i kuftu partit politike dhe kanë folur të gjitha një nga një. Opinioni i tyre ka qenë që të shqyrtohet mundësia për krijimin një mazhorancë të re.
aty në tavolin me jepu. Është deklaruar, po ka qenë në transmetim, ka qenë, jo s'ka në ruqë qëndrim, ka dhona i deklarat aty këtu, po ka dhona shumë zyrtarisht edhe me shkrim, e kom nga Zoti Veseli, shumë nga Kryetari Veseli, kom shumë të qartë, shumë të sakt deklaratën e ti, ndërsa e ka thonë edhe e disa herë dhe zyrtarët e Partisë Demokratike të Kosovës, ka pasu kontestim të dekretit, ka shku që është në gjukatë kushtetuse, e kom prit me durim të malë, dhe naturisht me opinione se si do jetë ai interpretim, unë im deklaru prej të tjerve që do të respektoj që farë, do vendimi që del, dhe kom respektu. Kështu që është tërë procesi është marveshje politike, spektrit politik, jo e presidentit. Presidenti, naturisht, ka obligim të mbarvaj funksionimin e spektrit politik të institucioneve, të ofrojnë të avullin njëzit të diskutojnë kur kanë dalime, mendoj se tash është koha të fillohet nështë edhe për reforma elektorale, për reforma që latinë nevojshme dhe të domosdoshme, të hiqen disa pengesa, disa lëshime, teknike që fare kanë qenë, edhe më ligjë, nështë edhe në kushtetut, por kjo që është e përsëri të kompartive, jo presidentit e vendit. Unë vetëm e lehtësoj atë që e kërkujnë partit. Nëse duhet në i takim përbashkë, e lehtësoj. Nëse duhet nga ona ime të ftohet, që thashtu i ftoj. Nësa të më ftojnë, edhe unë e përgjigjëm. Nëse duhet e mbut në jetin e tyre, edhe duhet i shërbej atyre. Unë vetëm shërbys, bashkur gjithë tjetër. Vetëm i shërbej shtetit dhe shoqënisë. Pse, zoti president, nuk zgjodhet prapë që, ose nuk shtyt opsionin e zgjedhjeve. A kishit frikë realisht që vetëvendosit do të masivizonte votën e saj? Unë frikë nuk kam për kërku heqës. Nuk jam betej politike dhe nuk jam garë politike dhe nuk e kam shqetësimin e votës heqë. Theksohën edhe një kohë dhe pastaj nuk do jem në garë politike dhe mendoj që do të largë... Mendoj, po, është definitivisht e përfunduar se do të jem pjesë aktive e politikës apo e institucioneve, një bom atë e përse dy dekada, jam plëtsisht i kënaqur dhe i plëtsuar me trashëgimin time politike dhe kombëtare. Karrierën tuaj? Tash... Për shkak se po kthem prapa në dhon disa herë. Okej. Okay. E ku në fund do të shihni jo, shumë i qartë. Jo, shumë i qartë. Ai që keni qenë më herët, pra që jo, ne jam Ondryshoj varësisht prej rrethanave. Jo, nuk jam luftëtar jashtë, por jam ai që marr vendimin, nuk jam ai që zhagis procesat. Tash, pyetë për zgjedhje. Unë i kum pyet partit, partit janë përcaktuar. Megjithëse kum pas autoritetin që shikoj edhe mundësitë tjera. Prandaj, sa shkojnë zgjedhje apo jo, do të vendosin partit. Ato kanë vendosur, dekreti ka shkuar në gjykatë kushtetuese. Është përgjigjë gjykata kushtetuese. Kemi një proces krejt normal, demokratik, dhe po thëmë, për pos suksesi që kemi të rëguar në pandemi nga Instituti Kombëtari Shëndetsis, tash po të rëgu se Kosova është tetë stabil, funksional dhe efektiv në kuptimin edhe të funksionimit të demokracisë. Si është pandemia në gjykimin? Mendoj, Instituti Kombëtari Shëndetsis ka bërë një punë të shkelqyër, për ndaj gjdoherë duhet jemi shumë mirë njës për ata mjek, ata punëtor dhe gjithat staf. Po s'ki ndojnë lëvdot për qërinë që ka menagju këtë proces? Mendoj qeveria ka përpunë njerëzit që i përmenda dhe maherë ka përpunë shumë paligjshme, ju në pasurun kohë të pandemisë. Për çka du të merë drejtësia me ta? Është një çështje që ka shku në gjykatë kushtetuese, po ashtu, për shkak të disa deklarata të tuaja që i pa të bëhu atëherë që mos respektohen masat e qeverisë. Çka nëse gjykata kushtetuese... Po masat e qeverisë janë shpallë dhe jo kushtetuese, kështu që... Po, çështja është çështja e gjykatë kushtetuese. Çështë vendos gjykata në respektoj. Çka nëse konsiderohet se keni bërë shkelje ju? Në deklaratë. Çështë vendos gjykata, unë e respektoj, sa kom as nishtë se më. Jemi ka bodhe pa di penale edhe kur të më thrasë në gonga kompetente për sëri, onë i intervistohëm, se kam asë një problem. Onë jem shumë i vedeshëm edhe për deklarimet edhe për vendimet edhe veprimet që i marë. Dhe nuk e dhore asisht asë një, mos më nda. Sa besoni që mund të qëndroj kjo qëri, dhe prezident? Po pejga merë nuk jem, po sa ma gjatë ashtë ma mirë. Kosova, flasë për një fenomen. Kosova në fakt në qërët vitet e fundit ka ndru shumë kryeministra. Mendoj se nuk është e shëndetshme për demokracinë dhe për shëndetin e shtetit që nuk edhe të institucioneve që nuk rrjet mandati deri në fund. Nuk mund të kesh qeverisje efektive në një periudhë të shkurt. Unë vetë kam qenë dy mandate kryeministër.
Ti duhet të kesh fillimin, duhet të kesh konsolidimin e funksionimit, veprimet që duhet të ndërmarrësh dhe pastaj edhe konkluzionet. Këtu derisa po stabilizohesh bie qeveria. Mendoj se është nuk e kem atë luks ne. Prandaj mesazhi im për spektrin politik është sa më tepër urtësi, sa më tepër bashkëpunim, sa më tepër mirëkuptim dhe unë uroj zotin Hoti që ta përmbyll mandatin. Uroj. Unë mendoj që është mirë për vendin, për shoqërinë, për shtetin, për investimet e partnerëve ndërkombëtar. Mos mendo dikush se duke rrezuar qeveri shpesh nëse sërzo vetë veten, i ndihmo që ti veni. Për kundrazi, vetëm sa lëndohet, vonohet. Ne jemi vonuar shumë. Duhet të vizu ma shpejt, ma mirë dhe ma përsmari. Kur do të shpallën zgjedhjet në PDJ dhe në Mitrovicë-Zverjot? Si të marrë rekomandimin e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë. Nuk jo maj që vendohë, sepse duhet të respektoj rekomandimet e tyre. Me njerë. A keni bo një kërkes t'il, apo presi që të bëhet? Nuk bëj kërkes, po sepse edhe tash u lirun në masat, kështu që tash do të takohem me ta, do të diskutoj edhe me KQZ-n edhe pas një problem do të lëvizë për para. Zoti President, ju falenderoj shumë që keni qenë sonte në fërsi. Falenderoj për juve, për interesimin tuaj edhe bashkëbisedimin. Falenderoj. Që me ofruat. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shikues të nderuar të televizionit të shtatit, ishim me presidentin e Republikës, zotrin Hashim Thaçi. Bashkë jemi nëse në Roma, natën e mirë. Në mobil. Tani mundesh me nënshkru kontratën e parë online dhe me marrë shumë më shumë internet. IPKO, rrinshme. Kur udhtojmë, krijojmë momentet dhe kujtimet më të mira në jetë. Për shkuar më larg dhe shijuar gjithë rrugtimin, ndalu në Heb, merr derivatet më cilësore nga rafineritë më të mira të Greqisë. Naftë apo benzinë nga Coral Shell. Ndalu në Hep dhe mbushu me energji, në restorantët me ushqimet e gatuara me shumë dashuri, lej në marketet më moderne në Kosovë dhe shijo kafen më të mirë, ndërsa fëmijët janë në këndin e lodrave. Është një